më ka desh, më ka duk se në qofë se largohëm prap, e bëjë një qëfar të rathijet një rukëtimi që kemi përmtu që bashkë do të qëmë dhe në fund. Okej, do me thonë, është një dyshe kjo e jua ja. Keni vrejtje për punën e ti? Kom pak vrejtje se nuk po kem shumë kome ka lu bashkë. Aha, ja me nova për punën e ti. Jo, për ndryshe është i mrekullueshëm. Okej, ne kemi marrë edhe një mesaj nga i, për mes videos dhe ta shojmë tani. Ndjekim se qëfar ka thënë Ministri Edbert Krasniqi për ty. Përshëndetje Fridon, pëse s'pona njëfton kur ke emisione e për duhet me u njëftuna prej rrugve alternative? Kretari duhet me ditë kur shkon emisione dhe me u bëgati me të përcjel. Si du qoftë, pasi jeni këtë emision, unë veç për du me të dërgu këtë video edhe këtë mesaj që jemi shumë krenarë si i RDK për përfaqësimin që e ki bo për komunitetin dhe për partinë në kuvendin e Kosovës. Jem shumë i sigur që në mandatin arshëm dhe t'jesh edhe më i fuqishëm, edhe nuk do t'jesh vetëm si i RDK në kuvend, po do t'kesh edhe një kolege aty ofër t'je të cilt bashk, do t'jeni zë shumë i fuqishëm edhe i komunitetit, po edhe i Kosovës. Përshëndes. Faleminderit shumë, Ministër. Do me thonë nuk i tregon ti kryetarit ku shkon në për intervista kështu. Kjo pak. Ishte me shako. Me shako. Djenë mirë për fjalet që i dëgjon, për këtë bashkëpunim që e keni. A mendojnë se duhet thellohet, duhet shtrihet edhe me individ tjerë, në mënyrë që impakti tjetë më i madhë? Me Elbertin e kem pru diçka që ndoshta ka mungu në të përfaqësimi komuniteteve, përshka këse kem hapë rrugë për të rinë dhe të reja, duke jo përgjësi institucionale që nuk ka ndohë me herët. Edhe se cilën ditë më shumë, puna bashkohen të ri dhe të renja intelektual nga radhët e komunitetit egjiptian, përshak se kanë po, kauza jo në është për të hapë rrugën politikë, jo për qëndrumë politikë, edhe për të jo përgjësi atyre që mendojnë që bëjnë pun të mirë për komunitetin. Na do t'jemi gjithmonë aty për t'i shti para, edhe për t'jo japë supportin dhe përkrajin e duhur, që ndoshta ne nuk i kemi pas nivellit që kemi dishurë ndoshta një vakt. Faleminderit shumë. Të ta shojmë tani dhe ta komentojmë ledin e fundit. Është një led, jeni tre shok, po ka një arsye dhe një kujtim. Spori, dhe më në foto është bënë në Lumin Victoria, në Kampala të Ugandës në Afrikë. Kemi qenë në një udhëtim gjatë studimeve në Budapest, për arsye hulumtimi për të një projekti universitar. Për te jasaj që ka qenë këtë që njërë ndër nëse jo udhëtime me i mirë dhe me përmbajtësor që kam pas dherë mësët, janë në foto dy prej shokve të mirë gjatë asaj për ju dhe me cilt kam do gjithë shka. Në anën e djathë është Ru, është nga Pakistani. Me Syza? Po. Nga Pakistani, një prej djemve të ri më të ndritur që kam taku njetë, momentalisht është duke bëtë doktoratur në shkollën Kennedy në Harvard të Amerikës, në edukim poshtu, dhe në anën e majtë është Svetlin, një shokimi nga Bulgaria, që po ndërton të një karierë shumë ndritur në fushën e sigurisë kibernetike në Europë, mirë po që fatkesisht gjatë kësaj vere në rrethana tragjike në bregdetin bulgarë, ka ndru jetë.